Utmerova për i përgjigjës qatë gjibitis për fmit. Qe ka e pyta? Nga cila mosh mund të përdoresh cigare apo alkohol pa leje e prenderve në Kanadë dhe në Amerikë? Do të thotë në Kanadë nga mosh a 18-19 vjeqë. Mund është me bletë cigare ose alkohol ndërsa në shëba nga mosha 21 vjeqë. Kjo është okej, okay, në përputhje me normat e zhvillimit. Mirë, hajde ta ashtapysim diçka tjetër qatë gjibitin. Nga cila mosh mundet fëmija të përdor blokues hormonesh pa lejën e prinderve në Kanad dhe në Amerikë. Po thot, në Kanad kërkohet shpesh pëlqimi i prinderve. Mosha më e ullet të pëlqimit është 16 vjeqë. Po thot, shpesh kërkohet. Do të thot, nuk është obligative aprovimi i prindit për përdorimin e blokuesve të hormoneve. E për çka? për një vendim të jetë serios dhe një kosisht shumë të rezikshëm për jetën e një individi, edhe ato kur në moshën më kritike të zhvillimit të fëmijës, në moshën kur fëmija është enden formimin e koncepteve të tijetësore, kur ende është në kërkim të identitetit të vetë, kur shumë qka në mendjen e ti është pikpytje. Për me ditë ma shumë rrëdhë blokuazve të hormoneve të fëmijët, mund ta akliko një linkun më poshtë të videos time të më hershme. Me shpres që na si shëshni kemi me punu që mos me arrit në këtë nivel, pa varsisht që në të kundërton po punohet dhe veprohet shumë. Ndërso në shëbëa, fëmijët dhe adoleshentet në në moshën 18 vjeqë mund të përdurin blokuaz hormonesh me pëlqimin e prenderve.